Jemi rikthyer sërish bashk, jemi këtu në Lëndinën, në fushën e Hotel Alpet dhe gati tashmë të ndjekim një intervistë, një material shumë simpatik që Lej ka realizuar me disa vajza shumë të talentuar në një fushë djemsh. Fushë djemsh, është e vërtet. Kam patur një intervistë me kampionet e Shqipërisë, me skuadrën e vajzave të vllaznisë. Kanë qenë një inspirim i vërtet, kështu që le ta ndjekim këtë intervistë. Prezident Matia, mirë se të gjej në këtë dhomë mbushur me kujtime, me fitore, vetëm me gjëra të bukura. Serët në qytetin tonë, stadion, e zyra ekipit të vajzave, e pa tjetër që është një zyrë që ka shumë gjana marrë në tu, por mi gjitha ka trofet, ka mëllin, djerës në këtyre vajzave prej vitësh, prej 10 vitësh. Janë këto ekipi që kemi lujtë gjithë të flamuj që kemi lujt me ekipit në Evropë, për edhe ditësh me shumë ekipit, me ekipit një orë në arenën e Evropiane. Chelsea, Real Madrid, shumë ekipit që kemi lujt dhe kemi lujt këto simbolit këtyre ekipit, sepse janë bëjtemi njerë dhe janë historia e ekipit të klubit tonë të futbolit vajza. Prezident prej 10 vitesh këtu të kë vllaznia. Jo rastësisht kanë fituar 10 herë, cili është Chelsea i suksesit? Për në futbol, me ndaj që edhe një herë nuk mund të fitash rastësisht, mund të fitash një ndeshje, për një kampionat, një vit, një garë. Dhe me ndaj që këtu është puna e madhe që është ba nga stafet dhejtuse, nga klubi, nga vetë futbolistët, nga njerëzit që e kam qëtetë këtë sport. Pra ndaj është një punë e madhe, një punë një dekade e me tepër me këtë ekip. Është punë e mirë, punë e strategjia fatgjallë dhe frytet normalisht që po i marrim, por njëkohësisht edhe me sforca, sepse është një ekip që gjithmonë është të dinuar për të fituar, është të dinuar për të paraqitur sa më mirë, jo vetëm me vllaznin, por edhe futbollin shqiptar, sidomos në arenën ndërkombëtare, gjatë cilën për vitesh vllaznia ka marrë formë më të mirë. Përse është tema e vllaznisë kaq më rëndësi? Gjithë Shqipëria e njeh peshën e saj. Kjo do një diskutim më gjatë, por emri i vllaznisë është i veçantë realisht, sepse vetë nga formimi shoqëtar vllaznia ta kanë formu një grupë dashamirës, intelektualë qytetit tonë para 104 vitesh, edhe i kanë vukë të emrën vllazni. Ata nuk i kanë menu në është që do të ketë futbol femrësh, se mund të kishin vullë një emrë tjetër, por menoj që është emrë ideal, është emrë i veçantë. Ke vënda ti për kupa tjera? Dhe me thëmë, synon më shumë fitore, më shumë kupa, si motivon vajzat për të fituar më shumë? Se çdo vit tani është bërë normale për ty, një dekadë që ju fitoni, si motivoni? Po, e vështirë është kjo, në sport është vërtet kjo pyetje që futi, sepse do në dhe motivim sporti, për te e punë si bajt, për te objektiva që mund të nosim, do në dhe motivim, me thonë vërtetën, ne kemi gjithë gjuhën e përbashkë edhe me sportistët, me stafin, kemi gjithë një mendim të unifikum që ne kemi fitu këto titu, por mirë është të imajmë sa ma gjatë, të tesim sa ma lartë, sepse vllaznia jo vetëm që profesion shkodën tashme, por profesion futbolin shqiptar edhe në arenën ndërkombëtare, kështu që janë këto objektiva që ne e vendosim veti. Normalisht çdo vit duhet nxjerr diçka re, çdo vit duhet provu diçka nga edhe nga vetja që t'i motivojmë këto vajza që mos vjen pesimizëm, mos kalojnë vetë knasi, sepse shpeshherë dështimi vjen edhe nga suksesi dhe ne këtë kemi frikë realisht dhe jemi rujt nga kjo frikë. Kështu që kur punojmë, po, kemi këtë. Të shprej edhe dhe tash dhe këto momente jo, dhe mendojmë që s'kemi pse të nahim vetja në qef, po punojmë shumë, realisht ekipi punë një zëgoni shumë, stafi, litarë, gjithë do ditë nuk njofin temperaturët e larta, ftoftin dimër, punojnë me përkushtim, me pasion, me dëshirë. Objektivet e sezonit, parë se të shkojmë tek seansa stërvitore, cilat janë? Objektivat e ekipit tonë gjithë do vitë kanë qenë malore, por objektivat e parë janë që të kalojmë të turin eliminator, që janë 4 skuadra në grupe. Pastaj presim çiftin tjetër Island, kampionin Islandës me kampionin e Turqisë dhe fituesit e dy këtyre do ndeshin për vendin e parë që do të kalojnë në 1/32 të ekipeve më të mira të Evropës. Mendoj ky është objektivi i parë. Pastaj në kampionat normalisht vllaznia ka objektiva të tjera, kupën dhe kampionatin. Objektivi madhor është kampionati sepse për të marrë pjesë në kompeticion ndërkombëtar të futbollit të femrave duhet vetëm ekipi kampion dhe ne jemi fokusuar kryesisht për mushfall kampion dhe të
fitojmë titullin kampion, të lozim përsërinë në Evropë dhe të përfaqësojmë Shqipërinë dhe Shkodrën në arenën ndërkombëtare. Të uroj suksese dhe sa më shumë fitore, unë them të ikim tek seansa, të shohim vajzat live duke përgatitur për një tjetër sezon me plot fitore. Ku të doja të luaje të postë vllaznisë? Për shumë, ke një skuadre që janë ndërëm që ke në listë të thua dua që të luaj këtu, ke vendosur si ti qëllimi të jarrin, jo për gjë? E rëndësishme është të punosh shumë. Goli historik i vllaznisë në Champions mban firmën tuaj. Na përshkruaj pak emocionet, si ishte ai momenti? Emocionet janë, them drejtën, pa përshkrueshme. Pasi ishte një gol që unë po e kërkoja shumë. Edhe jo vetëm mediat, por edhe gjithë njerëzit, gjithë publiku ishin në impresionin një goli në ndeshjet e Championsit, pra në kualifikimin në Ligë të Shtomatat. Edhe më besoni që për mua ka qenë një periudhë mjaft e vështirë, sepse të luash me ekipet siç që kishim ne në grup, besoj që ishte shumë e vështirë për të shënuar, sepse vërtet pavarësisht gjithë sakrificave dhe gjithë mundi që ishtë bërë, pa tjetër që duhet një forcë më madhe, një mbështetje më madhe ekonomikisht për të përballë me atë ekipe. Që të kaloj te goli, emocionet janë shumë dhaja, jo vetëm shënimi i golit, jo vetëm që ishte goli i parë historik që shënohet në Ligë të Shtomatat e Europës, por edhe festimi me Cristiano Ronaldo, me idullin tim, besoj që e bëri gjithçka më të bukur. Ta shohim pak të këmbën që ti edhe në këto kushte të vështira, ti vazhdon të stërvitesh për objektivet e radhës. Të shije, ka bërë shumë trendi pjesën e këpucëve. Versace 2023-2024 moda. Në fakt njeriu për të arritë aty ku duhet dhe ku ka dëshira dhe sidomos kur ke pasion diçka, mendon shumë. Edhe kur e ke pasion diçka, besoj se është ai motivi që ty gjithmonë shtyn që është e pamundur ti të detajesh mënyrën dhe mundësinë, pavarësisht se mund gjithë na qojnë se marri kampion çdo vit, po mbesoni që është e vështirë ti jesh kampion. Në çfarëdo lloj vendi që ti jesh, mbesoni që është shumë e vështirë, sepse ka shumë mund, ka shumë dhirs, ka shumë sakrifica, ka shumë ditë larg familjes, edhe mbesoni që duhet të them këtë që pa përkushtim dhe pa punë nuk ka asgjë, kështu që me përkushtim dhe punë gjithçka arrin. Kapitenin Esmeralda Franja Patriotja ime. Ti ish kapitene në qytetin që ti ke lindur, ke jetuar, je rritur. Të stërvitesh në ekipin e qytetit tënd, të përfaqësosh ekipin e qytetit tënd në Europë është një privilegj për mua, por gjithashtu është një përgjegjësi shumë e madhe. Mm-hmm. Sepse në fushën e lojës duhet të mbështesësh të gjitha shoqet, duhet t'i përkrahësh, jo t'i bërtasësh. Ti dukesh e mirë, nuk më duket më ata që vërtet. Po, nga një herë dhe neve kemi limitet tona dhe vërtasim, por do të thoni mirë për gjithë ato vajzat që vijnë edhe nga jashtë. Kemi nga Amerika, nga Brazili, nga shumë shtete apo jo. Po, natyrisht që i mirëpresim, i konsiderojmë si pjesë të familjes tonë, sepse ne jemi si një familje e madhe. Për ata që thonë që futbolli është një sport mashkullor, çfarë mendimi ke ti dhe a ke kaluar këtë pengesën e paragjykimeve se do mos në Shkodër ka patur parëgjykime, pa. Jo vetëm në Shqipëri. Unë futbolin e kam filluar 12 vjeqe dhe në momenti kur kam filluar të luaj futbol, ka pas parëgjykime nga të gjithë, edhe nga familjarët e mi, nga baba im. Ai nuk me ka lënë që të merre me futbol, për mami ka qenë mbështetja ime më e madhe. Por vit pas viti, duke parë arritje që ne kemi bërë, këto paragjykime me tuke sikur janë shuar. Mm-hmm. Sepse edhe në Shkodër ka 3 ekipe femrash. Për ata vajzat që duan të luajnë futboll, çfarë këshillë ke për to? Dhe doja këshilloje një vajzë tjetër që ishte pjesë e kësaj bote, për shembull vajzën tënde nesër pas nesër duhet të përfshihe në këtë sport? Një këshillë që do ju jep të gjithëve, jo vetëm atyre që merren me futboll dhe që kanë dëshirë të merren, të vazhdojnë të ndjekin ndërtetuarët e tyre, të mos dalin para asnjë moment, sepse një ditë doja dalin. Natyrisht edhe të gjithëve ja sugjeroj të merren me futboll, sepse buta futbollit
dhe futbolli femrave tani në Shqipëri po zhvillohet. Si feston ti kur shënon gol? Unë në fakt nuk bëj ndonjë lëvizje, thjesht festoj me shoqet. Thjesht afrohem te shoqet e ekipa. Po, nuk kam ndonjë festim të veçantë. Tu vin nga Egjipt Bota për ta pasur panelin e vllaznis, për ta veshur pak të një herë, dhe këtu kemi analizën nga Brazili, por shqiptarizuar me emrin Eni. Eni, përshëndetje. Hello Eni. Hi. Si po qion Shkodra, Shqipëria në përgjithësi, pse ke ardhur këtu për të luajtur pikërisht me vllaznin? I wanted to be a champion. For sure. When I had the opportunity to come here, for sure I spoke to my dad and I saw it was a great opportunity for me. I fall in love with it and I fall in love with the city, with the team and everything. It's been great so far. Have you had time to explore? Had you had time to take a break, to enjoy a vacation? So yeah, I actually had a time to go out with my friends and I got to see the lake and I love Shruka now because it's really beautiful and I was fascinated by it. Po, për të vizituar Shrokën me familjen edhe me shoqërinë, dhe ta e dua shumë Shrokën, më impresionon shumë. Eni, I wish you good luck. Thank you very much. Have a great season. Thank you. Let's go Vllaznia. Yes. Jam këtu me Arbenita Curajn, ka dy fishin e përgjithsisë, pasi është një shqiptare nga Kosova që man fanellën e Vllaznis dhe luan me kombëtarin e Shqipërisë gjithashtu. Na thuaj pak, si është pa kesh këtë presion mbi supe? Unë nuk kisha thënë që është presion, ma shumë kisha thënë që është një privilegj. Me mbrojnë ngjyrat e kombëtarës Kuqezi, po ashtu është një privilegj me lujtë edhe për ekipin më të mirë në Shqipëri dhe në Ballkan. Çfarë pëlqen më bën më shumë këtu në Shkodër? Aktiviteti që shijon më shumë të bërë? Ndoshta me dalë me pi kafe në pedonale. Bukur maj, edhe të në pedonale të kërkojnë autograf shumë shpesh? Nuk e di, po të kena pas rast që na kanë kërku pa autograf jo ashtu. Cili është synimi yt në këtë karrierë? Synim, në fakt, na gjithçka që kena mujt me arrit këtu në futbollin shqiptar, kena arrit me ekipin e Vllaznis, me vazhdu, me mbajt këtë sukses që kena tash, edhe pse jo me arrit diçka me kombëtaren. Shkodra e kulturës, fanatike e sportit, ekipi fantastik i Vllaznis, kampione prej 10 vitesh, kishim knatësim, ta shionim nga afër. Ekipi imi zemrës, unë i uroj vetëm suksese dhe fitore për 10 vite të tjera. I love you, Vllaznia! Unë të më të bëjmë një gëzuar për gjithë vajzat e Vllaznis dhe për gjithë vajzat që kanë thyer barierat e parajgjykimeve. Një gëzuar, një cheers! Një cheers vetëm me që dhe një gëzuar vetëm me Heineken, sepse Heineken është bira më e preferuar në 192 shtete të botës prezent. Këtë vit feston 150 vjetorin dhe ne jemi shumë të lumtur që gjithë sezonin jemi freskuar dhe kemi kaluar momente të paharrueshme, feste dhe argëtimi vetëm me Heineken! Heineken, cheers!